Po edhe këja dhe unë e kemi një plan 17 pik. Lëvizja dhe vendosja dhe qeverisja ime në 4 vitet e ashme do të ketë 4 qëllime kryesore. Do të rënohen shtrumfat, do të ndërtohet një parking i madhë, me shumë katë mbi tokë dhe nën tokë. Duhen dy senet më bo, dhe më do në më kryu parkingje në hyrja të qytetit. Zgjedhjen duhet të bëjnë vetë antarët e SHK Agimi. Po fatkeqësisht komuna nuk mund të bëjë kurrë gjë në aspektin e problemeve të mbrojtshme të agimit. Aty ka pas një konflikt në mes të pjesës menaxhuese, e cila merret me menaxhment, logjistik, organizim dhe pjesës artistike. Ta rikujtoj domthonë në qeverisjen 18 vite të fundit ka bërë PDK, LDK, LAK shumicën e kohës. Unë jam i ri si kandidat i ri nga PDK-ja dhe me të kaluarën nuk kam shumë të përbashkët. Duhet projekte specifike për pastrimin e lumbardit, për pastrimin e drinit bardh. Nuk kemi cifër të sakt, për shkak se është një projekt serioz. Sipari normal duhet mu hek ajo tendoromania, duhet mu hek korrupsioni. Programin e vetë e bazon vetëm në akuza. Për shkak të keq menaxhimit edhe korrupsionit që ka ekzistuar